Mini Show, Xoti, Mimli Xoti, Minecraft, Podcast Edition. So da them gomorin brapsht. Gomori, si, gomorin. Gomorin, nix, si. Non ti c'è se me la qua fai. Tim. Na duhet. Kjo. Tu mani me la këta. Marëm këta, po mos. Qesim një kësi. Më falni shok, por sot pas kam harruar që nuk duhet të bëj gomarin. Në episodin tjetër do ta bëjmë një shtëpi me end stone. Vetëm një minutë se dhe gjen plusin. Do ta bëjmë një shtëpi me shumë të bukur, moderne. Jo shumë të madhe, por sa të na në vitë. Ju mund të bëni me çfarë do lloj bloka. Që shok, e kemi në lëshu gjusë në shtëpis. Ja dhe pak do të ndërreqim. Ta me të bëjmë derën. Dirën, mund të bëjmë qëfar të lëgjere si pas dëshyës juaj. So është e thëne që të bëjmë dirën të zes, por mua më përqenë kështu. Tani do të bëllim, oh, kulmen. Të bëjmë më të madha, por për momentin kaqë. Që është kulmin, që tu vëtëm e mbarova, vëtëm tak, dhe tu bajmë pjesën tjetër, që është pjesë. A, përshka mi rritë. Nale, nale, nale.